Pro respekti për njerëzit ma të vjetër. Po. Ej, pitaktit mu s'mundet me nxjerr kush atë film harrojeni. Sot e 100 vjet, po si njerëz ju thash, po pe shoh që definitivisht konsiderata nuk ekziston, kështu që t'jeni të bindun që hatri me të vërtet më ka met. Po ja u them shumë sinqerisht, të paktën pak konsiderat në dhomë gjumit, kujt nuk i flet, secili ka drejtën e vet, dera që ku është, dilni në hapësina tjera. Gjumi është se si të coftina po rrim ditën. Edhe më zhuni jasteka se se kom pru punën mu me m'gjujt jasteka. As nuk jom unë objekt i talljes. Se kërkon se kom gjujt me jastek edhe nuk guxon kërkush me m'gjujt me jastek. Ti kemi gjanat qartë. Benita, Benita. Benitës nuk kom çaj bëj se e du. E bë.